pasi i prezantoi një draft të plot për arkitekturën e sistemit të drejtësisë dhe kur ai pritet të dorëzohet zyrtarisht në kuvend. Partia Demokratike është e qartë në qëndrimin e saj se reforma mund të avancojë vetëm nëpërmjet një dialogu politik. Qëndrimin e përsëriti sërish kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha pas takimit me eurodeputetët, antar të Komisionit Parlamentar të Stabilizim Asociimit BE Shqipëri. Partia Demokratike ka bërë propozimin e saj, presim që majoranca, e cila i takon të asajt kishte bërë propozimet për dialogun politik që duhet vendosë mbi këto, megjithatë nuk e ka bërë, duket se sa shumë e do reformën, duket se sa e interesuar është për kalendarin e reformës. Presim që përmes dialogut politik, ndihmuar nga faktori ndërkombëtar, të japim formë në mënyrë që reforma në drejtësi të përparojë. Me delegacionin evropian të kryesuar nga europarlamentarët Knut Flenkenstein dhe Eduard Kukan, Basha diskutoi edhe për zbatimin e ligjit. Kjo qeveri, tha ai, ka rekorde në nëpërkëmbjen e ligjit. Kjo qeveri ka dëshmuar, e në veçanti ky kryeministër ka dëshmuar se është në shtrat me krimin e organizuar dhe së bashku i kanë dhënë Shqipërisë rekordet më të zeza. Kryetari i opozitës komentoi dhe kërcënimin e deputetit socialist Ben Blushi nga kryetari bashkisë Kavajës Elvis Roshi. Roshi kërcënon tashmë jo deputetin e opozitës, po deputetin e majorancës dhe kryeministri qëndron si kukudh, pa thënë asnjë fjalë që do të thotë aprovon me heshtje. Merr autorsinë me heshtje. Kryetari i opozitës tha se u ka kërkuar europarlamentarëve që në sesionin e Komitetit të Përbashkët të bëhet thirrje për respektimin e shtetit ligjor dhe për zbatimin e ligjit për dekriminalizimin.